2019, pra nuk është bërë sot, në vitin 2019 lindi si aleancë për nevoja energjetike dhe më pas, por qëllimi i saj është hegemonik. Pra, nevoja është energjetike, qëllimi është hegemonia. Hegemonia e kujt rasti? Hegemonia e Izraelit, kryesore është hegemonia e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pas kësaj aleance qëndron Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe jo Izraeli. Izraeli është dytësor në këtë aleancë, është një nga ato Izraeli e ka parë si oportunitet e para për të kontrolluar Mesdheun dhe e dyta duke kontrolluar Mesdheun, Izraeli shef si oportunitet për të izoluar Turqinë. Dhe në izolimin e Turqisë është, thash, në vitin 2019 u themelua në Egypt forumi i gazit të Mesdheut lindor. Pra ajo që në Egypti thirrri dhe themeloi forumin e gazit të Mesdheut lindor. Dhe në këtë forumin e gazit të Mesdheut lindor mori pjesë Egypti, Turqia, Egypti, Izraeli, Greqia dhe Kipro. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk mori pjesë Turqia dhe nuk ishte e ftuar. Dhe kjo bëhet për të kontrolluar fushat, në atë kohë bëhet për të kontrolluar fushat e gazit detar, pra fushat e gazit detar që janë, e para është fusha gazmbajtësie e Tamarës, e dyta është fushat gazmbajtësie, janë dy fusha gazmbajtësie që janë fushat gazmbajtësie të Levathinës, të cilat janë përballë Gazës, janë dy fusha që i përkasin Gazës dhe që aktualisht i ka uzurpuar Izraeli dhe pretendon të nxjerrë gaz në to, pra janë fushat i përkasin Gazës. Po. Ndodhen këtu. Pra ato dy fushat Levathine ndodhen këtu. Në këtë pjesën këtu dhe janë mu përballë Gazës, fushat Levathine. E qartë. Janë mu përballë Gazës fushat dhe janë fusha që Kombet e Bashkuara ja kanë njohur Palestinës dhe ja njohin Palestinës, pra me vendimet posaçme, pra me të Këshillit të Sigurimit. Por që Izraeli do t'i përdori për vete. E qartë. Edhe është edhe një fushë tjetër gazmbajtëse detare, e cila i përket Egyptit. Kjo aleancë quhet edhe aleanca ndryshe 3+1. Quhet aleanca 3+1 sepse është Greqi, Kipro, Izrael, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, ka emrin harku i Mesdheut, por quhet edhe aleanca 3+1. E qartë. Dhe kjo aleancë është bërë për arsye gjeopolitike dhe hegemoniste të Shtetet Bashkuara të Amerikës për kontrollin e botës. Pra kemi të bëjmë në Mesdhe, aktualisht përplaset gjithë kontrolli i botës. Dhe këtu kemi kjo që duket si një aleancë, jo domethënë se pra kur e shef në pamje të parë thuat është një aleancë që është bërë vetëm për Turqinë. Në realitet nuk është për Turqinë. Realiteti këtu është për përballjen dominimit të botës dhe të rrugëve tregtare që kalojnë që sillen vërdall në këtë botë. Dhe pjesë e kësaj është edhe këto dyshim. Njëra është kjo e kuqja është gazsjellës, pra kjo e kuqja është tubacion gazsjellës i cili do të vijë nga Izraeli në drejtim të Kipros, nga Kipro në Greqi dhe nga Greqia në drejtim të Italisë, drejtim të Evropës. Dhe kjo e bën në këtë moment në rast se ndërtohet ky gazsjellës i cili lidhet me gazsjellësin i cili do të vijë siç tham nga India, Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara, pra dhe vjen në Jordania dhe nga Jordania kalon në duhet ta kemi aty regjia. Mbaj pak të lutem. Dhe kalon në Izrael. Dhe kjo e bën Izraelin. Pra e bën Izraelin një partner strategjik të domosdoshëm të Bashkimit Evropian dhe të Evropës, për arsye tashmë nuk e merr më gazin nga Rusia, pra është për shikuar që gazi nga Rusia të mos merret më të ndalë deri në 2027 dhe të marrë këtë gaz as nga Turqia nesër, pra që është edhe shmang edhe Turqinë, dhe këtë gaz ta sjellin nga India nëpërmjet Izraelit, pra të vi këtu. Dhe ky është tubacioni. Ky tubacion është 1900 kilometra i gjatë. Ka nisur ndërtimi i tubacionit. Parashikohet që të mbarojë në 2029-2030. Kurse kjo e verdha është kabull në ujor i energjisë elektrike që e lidh direkt Izraelin me Evropën. Pra, i bën të ndërlidhura dhe në çdo rast Evropa i jep energji elektrike Izraelit dhe Izraeli i jep energji elektrike Evropës. Dhe e bën me Izraelin partnerin strategjik të veçantë në lidhjen e mesme për Evropën. Ky kabull nuk ka nisur të bëhet. Për këtë kabull vjet Prokuroria Ndërkombëtare e Bashkimit Evropian e Brukselit që ka hapur një hetim për arsye se ka pasur vjedhje të mëdha, pra korrupsion të mëdha në Kipro, në Izrael, në Greqi, në Kretë për këtë punë, dhe dhe kjo është ndërprerë. Kurse kjo vazhdon punimi i saj jo me ritmin që duhet, po vazhdon. Kurse kjo është ndërprerë. Pra e gjitha kjo rrugë që lidhet, pra pjesë një korridori që shkon deri në Itali, po në Itali dhe kjo e lidh komplet e lidh me korridorin tjetër që shkon në Indi. Dhe e gjitha kjo bëhet për të izoluar Greqinë, për të izoluar Kinën, sepse bëhet si korridor më vete kundrejt rrugës Mëndafshit. Pra rruga e Mëndafshit që kanë kinezët, e cila sjell në Evropë. Kjo paga shumë. Po, dhe kjo bëhet për të lidhur këtë, pra shikoni. Pra kjo nga India
do vi ky gazsjellsi, do lidhet të rrugë dhe vjen. Në Dubai, në Riyadh, pra në këto, edhe vjen del në Haifa dhe nga Haifa nga Izraeli vjen në port të port. Ka një gjë. Përse ja i shfutur Shtetet Bashkuara të Amerikës këtë? Aktualisht Greqia, në Greqi, porti i Pireut, që shihni, porti i Pireut është 67% pronë e kompanisë kineze Costco. Po. Dhe porti i Pireut është bërë porti kryesor i Kinës në Bashkimin Evropian që sjell madhrat nga Kina në gjithë të. Dhe tashmë, në rast se ti e mbulon me gaz, e mbulon edhe me këtë, do zhvillohet një rrjet hekurudhor tjetër, që po ngrihet, dhe në rast se ti e mbulon me këtë rrjet, totalisht, atëherë ti e bllokon Kinën. Pra, qëllimi është të bllokojmë Kinën për të ardhur drejt Evropës. Dhe prandaj është bërë kjo aleancë. Dhe kjo aleancë e mban Turqinë lart, për arsye se Turqia është në aleancën e rrugës mëndafshit. Turqi, Pakistan, Iran edhe Kinë. Dhe për këtë arsye Turqia dhe Irani dhe Pakistani kanë bërë një marrëveshje për të ndërtuar një hekurudh, e cila do të sjellë dhe kjo hekurudh do të sjellë madhrat nga Pakistani dhe nga Kina. Pra vinë madhrat nga Kina, vinë drejtim Pakistanit, vinë nëpërmjet Iranit dhe vinë sa më shpejt në Turqi dhe Turqia ti fusi madhrat kineze në drejtim të Evropës. Shkurton diku të rreth 15-17 metor rrugë që bëj më përpara me anije. Pra është projektuar ndërtohet kjo hekurudh, pra nuk është ndërtuar akoma. Hekurudha është projektuar dhe por kjo rruga që bëhet, kjo rruga që duan ndërtojnë, pra evropianët me Shtetet Bashkuara të Amerikës kryesore izolon Turqinë. Pra Turqinë e shkëput dhe izolon, pasi Turqia llogaritet si pjesë e rrugës mëndafshit, si pjesë e Kinës. Rrugës, po. Pra, në këtë moment, në këtë pjesën e mesdheut që neve shohim këtu, kjo pjesa e mesdheut, ku është Greqia dhe ku përfshihemi edhe neve. Pse përfshihemi edhe neve? Atë lutem e kthe pak atë hartën mbrapa. Ja ku janë këto korridore të gjitha. Po, atë shohim pse përfshihemi edhe neve. Neve jemi këtu. Pra neve jemi këtu Shqipëria. Atëherë, ndërtimin e kësaj rrjete, ndërtimin e këtij gazsjellsit, një pjesë të këtij gazsjellsit dhe ndërtimin e këtij rrjetit në New York të energjisë elektrike, e ka marrë një firmë franceze. Totalisht, pjesa më të madhe që do lidhet me Evropën. Dhe izraelitët nëpërmjet amerikanëve çfarë do të kontrollojnë? Pra, nëpërmjet Izraelit kontrollojnë, sepse kjo është aleancë ekonomike, por është kthyer në një aleancë ushtarake midis Izraelit, Kipros dhe Greqisë. Për arsye se këto bashkëpunojnë edhe ushtarakisht. Pra ka lindur nevoja bashkëpunimit ushtarak për të siguruar këto rrjete të energjisë dhe këtë rrjet ekonomik. Kjo është bërë si nevojë domosdoshme. Dhe për këtë nevojë është nevoja që të kontrollohet dhe të kihet nën kontroll gjithçka. Dhe si mbahet nën kontroll gjithçka? Atëherë, Izraeli, Kipro dhe Greqia kanë bërë një aleancë të përbashkët ushtarake dhe funksionojnë bashkë. Por Turqia është jashtë, në këtë mënyrë kontrollon Turqinë. Shqipëria mbetet tu, Shqipëria llogaritet si aleate e Turqisë. Në shumë për arsye se ne jemi shtet musliman. Dhe llogaritet si aleate e Turqisë dhe tashmë. Por Franca ka një marrëdhënie të ngushtë me Greqinë dhe ka bërë një marrëveshje ushtarako-politike për mbrojtje të përbashkët me Greqinë. Pra, dhe ajo funksionon gjë. Pra, Franca angazhohet që në rast se Greqia sulmohet, Franca t'i vinë në ndihmë Greqisë, por ka një pikë ajo marrëveshja, thotë vetëm brenda territorit grek. Pra nuk thot jashtë territorit grek. Pra sepse është parashikuar që përplasja do të jetë midis Greqisë dhe Turqisë, duke qenë se janë të dyja vendet e NATO-s. Atëherë çfarë thotë? Franca i vjen në ndihmë Greqisë brenda territorit grek, por nuk e ndihmon jashtë territorit për të sulmuar jashtë territorit grek, pra në territorin e Turqisë, në mënyrë që mos të hyjë një vend të mos bërë një luftë tjetër NATO. Dhe për këtë arsye, për të pasur në kontroll, sepse në këtë moment Greqia ka të mbuluar pra me ndihmën e Izraelit. Me ndihmën e radarëve izraelite, me ndihmën e raketave izraelite që Izraeli ka dhënë Greqisë, mbulon pjesën ballore të Turqisë. Këtë pjesën që ka përballë, kurse mbrapa e ka të zbuluar dhe mendon se mund të vijë sulmi nga Shqipëria në rast të marrëdhënie, në rast të një lufte midis Greqisë dhe Turqisë. Dhe atëherë çka ka bërë? Është futur Franca në lojë. Franca i ka shitur Shqipërisë radar, pra ka bler radarët. Shqipëria radarin që ka bërë marrëveshje, që bëri marrëveshje kryeministri jon për të bler radar, pra hoqi dorë nga blera radarëve amerikan dhe bleu radar francez në mënyrë që Franca si aleate e Greqisë të mbajnë në kontroll kurrizin e Greqisë në radarët e Shqipërisë. Pra në këtë moment çdo lloj tentative e Turqisë për të sjellë çdo lloj ndihme, për të organizuar çdo gjë nga territori i Shqipërisë në territor të Greqisë, kontrollohet nga Franca. Pra Franca dhe Izraeli dhe Greqia dhe Kipro kanë bërë një aleancë të përbashkët për të kontrolluar gjithë territorin e mesdheut. Dhe komplet çka ndodh? Po kjo e fut në përplasje me Turqinë. Absolutisht, gjithë përplasja. Duam apo nuk duam. Gjithë përplasja do bëhet, sepse pse e fut në përplasje me Turqinë? Sepse Turqia ka deklaruar që çfarë do lloj korridori energjie që do të kalojë në mesdhe. Dhe neve nuk jemi pjesë, ka deklaruar Hakan Fikan para 1-2 muajsh, neve nuk do ta lejojmë. Neve nuk do ta lejojmë. Për korridor që po flasim. Po, por ama kemi një problem tjetër. Kemi një problem pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kaluar në qershor të këtij viti. Pra, me 16 qershor të këtij viti, në Kongresin Amerikan ka kaluar një
ligj i posaçëm, i propozuar nga 5 kongresmen, ata janë, njëri është me origjinë hebreje, kurse 4 janë me origjinë greke. Bilesi kam edhe emrat e tyre, ti lexoj se vetëm pra ai me origjinë hebreje është Schneider, kurse të tjerët janë Gaz Bilirakis, Nikol Miliotakis, Dina Titus dhe Chris Papas. Këta janë 4 me origjinë greke, të cilat kanë propozuar një ligj të posaçëm i miratuar i quhet Akti i daljes në mesdheun lindor. Pra, është propozuar ligji i posaçëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës për Departamentin e Shtetit, e cila e detyron Departamentin e Shtetit që ta shohë këtë çështje në mesdheut si pjesë të politikës së jashtme amerikane, pra me ligj e ka detyrim tashmë Shtetet Bashkuara të Amerikës, e kanë bërë me ligj detyrim vetveten që kjo quhet Akti i daljes në mesdheun lindor. Dhe në këtë përfshihet dhe shkruhet shprehimisht: mbështesim mbrojtjen e projekteve të energjisë dhe infrastrukturës ndërkufitare me partnerët, dhe përcaktojnë partnerët Greqia, Izraeli, Kipro dhe Egjipti, dhe promovojmë lidhjen me IMEK-un. IMEK-u është rruga që vjen nga India në drejtim të, pra IMEK-u është lidhja ekonomike që është bërë midis Indisë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, po ajo harta që pa që ndërtohet harta që e fut gati gjithë ato regjia. India, e cila vjen është bërë midis Indisë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Izraelit, Arabi Saudite, Emirateve të Bashkuara Arabe. Është ajo tjetra, se kjo Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Greqia. Për këtë. Për këtë. Kjo është ajo që vjen nga India. Kjo është IMEK-u dhe kjo është bërë për t'i bërë bypass Kinës dhe për t'i bërë bypass rrugës Mëndafshit. Dhe tashmë kemi një përplasje, pra mesdheu është qendra ku po përplaset interesat kineze, turke, pakistaneze, iraniane, edhe interesat ruse, po përplaset në mesdhe sepse kemi forcat ruse të cilat ndodhen në Siri, në 2 baza dhe po mundohen të hyjnë ekonomikisht në Irak për arsye se një pjesë e kësaj rruge kalon edhe nga Iraku, pra vjen nga Riadi dhe një pjesë e kësaj rruge kalon edhe në Irak. Dhe Rusia ka hyrë me marrëveshje energjetike në Irak, ku ka bërë marrëveshje energjetike dhe kompania Lukoil, e cila u sankcionua nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një muaj para sankcionimit ka bërë një marrëveshje më të madhe të saj me sektorin e energjisë në Irak për të marrë disa fusha të gazit në Irak dhe për t'i zhvilluar. Dhe plus ka bërë edhe një paramarrëveshje me Rosatomin e Rusisë për të ndërtuar mini reaktor të vegjël bërthamor në Irak për prodhimin e energjisë elektrike. Pra, Rusia. Pra, kemi një përplasje të interesave pra të asaj pjesës që quhet BRICS-i me Atlantikun. Ajo harta që ishim, regjia, ajo harta që ishim, që e interesant se janë gjitha rrugët, korridoret globale të geopolitikës. Të gjitha përplasjet përfundojnë, baza është mesdheu, sepse gjithçka bëhet për të mbajtur Atlantikun e Veriut. Pra Atlantiku i Veriut përshikohet Evropa dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo plasje është kufiri, pra ky është kufiri ku përplaset Atlantiku i Veriut me BRICS-in, pra Kinën, Rusinë dhe të gjitha interesat përplasen këtu. Nuk është qendra as Ukraina, as Gaza, as Irani. Baza është dhe përplasja të gjitha interesave është mesdheu. Kjo është përplasja të gjitha interesave mesdheu. Sepse nxjerrja e Turqisë jashtë kësaj, pra Turqinë e ka llogaritur si pjesë të BRICS-it, si pjesë të këtij rrami, sepse realisht Turqia është në atë që ka lidhen lidhet me Iranin, nga Irani me Pakistanin dhe me Kinën. Belt and Road Initiative, ja ku është me blu. Ajo është. Ajo me blu. Dhe këtu është përplasja e madhe. Dhe por Turqia ka kërcënuar që nuk do të lejojë këtë në rast se nuk do të bëhet pjesë. Por ama ligji që është bërë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si vjet, në qershor, e përjashton Turqinë nga kjo. Dhe atëherë do të kemi një përplasje. Për këtë arsye edhe të gjitha ato që pseudo marrëveshje që dhe ajo pritje që i bëri Erdoganit, ishin për këtë pjesë. Pra, interesi i Erdoganit ishte për këtë pjesë, që të hynte pjesë e kësaj. Por Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo vetëm që se futën pjesë e kësaj, dhe në moment që se futën pjesë e kësaj, atëherë u prishën gjitha marrëveshjet e tjera që bën dhe ran pas një jave, për arsye se nuk mundet të veprojë, pra kanë kaluar me vendimet posaçme, pra Turqinë kanë llogaritur jashtë kësaj. Dhe kjo mund të sjellë edhe në një dalje Turqisë nga NATO, edhe në një përplasje tjetër. Pra siç thash, kemi një rrjet të evropian që është bashkuar me këta. Dhe kemi ato me jeshile, me blu dhe Turqia po vepron në bazë kësaj për të bërë një përballje, pra duke qenë se Franca ka ndihmuar Greqinë, pra ka një marrëveshje me Greqinë. Atëherë çfarë bën? Turqia është nxituar dhe ka nxituar për të siguruar një pjesë tjetër të NATO-s që të mos i bashangjitet të gjitha
Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izrael dhe ka bërë marrëveshje për blerjen e 20 tajfunëve me Anglinë. Në këtë moment Eurofighter. Tajfun Eurofighter, po. Dhe blerja e kësaj marrëveshje, prandaj shkon nga Turqia drejtë në Britani. Po, këta 20 avion nuk kanë ndonjë rëndësi të madhe. Kanë simbolik sepse e mbajnë të lidhur dhe janë avion që do t'i jepen për një periudhë 7 vjeçare, 8 vjeçare dhe e mbajnë të lidhur Anglinë me Turqinë duke përjashtuar nga kjo aleanca tjetër. Franca këtej, Britania, Gjermania këtej. Pra është ndarje. Ndërkohë Rusia me Iranin, me Indinë, me Pakistanin, me Kinën. Pra kjo është përplasje. Dhe këtu ndodhi për këtë arsye, kjo është qendra. Pra mesdheu është qendra e kësaj përplasje. Korridori i luftrave. Edhe ndërhyrja e Shtetit Bashkuar të Amerikës për në Gaza, për të paqësuar Gazën dhe për ta marrë nën kontroll Gazën, nuk është vetëm për Rivierë. Riviera është një diçka që nuk ka vlen, dhe është vetëm për çështjen e këtij korridorit Gazit që do të kalojë dhe do të lidhë këtë sepse janë kompania amerikane ato të cilat kanë marrë përsipër edhe çpimin edhe nxjerrjen e gazës në fushat gazmbajtëse dhe naftë që i përkasin Palestinës përballë Gazës dhe që tashmë nuk po funksionojnë për shkak të asaj që kanë ndodhur, pra kanë ndërprerë në këto 2 vite s'është bërë asnjë punim atje sepse rrezikonin. Dhe gjithë ky korridori që vjen këtej, pra shihim Emiratet e Bashkuara, nga India, shikoj Emiratet e Bashkuara, por shikoj edhe Iranin aty që janë shumë afër drejtën. Absolutisht, gjithçka sepse kalojnë në ngushticën e Bab el Mandetit gjitha këtu kalojnë. Pra këtu do kalojë gjithçka në ngushticën e Hormuzit do vi gjithçka, prandaj është qendra kryesore. Hormuzi vazhdon të jetë. Absolutisht. Dhe gjithçka, çdo lloj përplasje që shihni, edhe përplasja që ndodhi këtu në Bab el Mandeb që bën Huthët. Pra, Huthët bllokuan Bab el Mandetin jo vetëm për Izraelin, po bllokuan për gjithë Atlantikun. Pra për arsye se nuk lejonin të kalonin asnjë anije që i përkiste Atlantikut, lejonin vetëm të lejonin të kalonin anijet kineze dhe anijet ruse. Dhe kjo bëhet për të anashkaluar komplet këtë sistem, pra që ti mund të funksionosh. Edhe ajo çfarë shih në Venezuelë. Pra Shteti Bashkuar të Amerikës nuk është atje qëllimi i pushtimit të Venezuelës, sepse Shteti Bashkuar të Amerikës nuk janë aq të marrë, pra atje ka njerëz të mençur dhe nuk janë të marrë sepse nuk e pushton dot Venezuelën. Ata nuk pushtuan dot Yemenin, pra nuk e mundën dot lere më Venezuelën. Por pse po bëhet? Venezuela është një nga vendet kryesore të prodhimit të naftës dhe gazit. Dhe Kina është blerësi kryesor i naftës dhe gazit të Venezuelës, duke bllokuar të gjithë bregun e detit me anije luftarake, duke bërë ato zonë luftarake. Ti çfarë bën? Ti bën hyn atë pjesën që quhet sea denial, pra mohimi i detit. Dhe anijet nuk e marrin dot, Kina nuk merr dot naftën dhe gazin që i duhet, që është duke marrë sot nga pra. Qartë. Interesi është që ta mbajmë në këtë gjendje lufte, po jo të bëjmë luftë në mënyrë që ti të ndërpresësh Kinës marrin. Pra lufta është tregtare në realitet. Por maskohet me këto veprime ushtarake të cilat janë për të bllokuar luftën tregtare dhe gjithë problemi do vjen sërish prapë, se bllokohet atje. Atje çfarë duhet? Siç thash, gjithë gazi dhe nafta që merr këtej, pra nëpërmjet këtyre anijeve, nëpërmjet këtyre tubaconeve, ta bllokojmë edhe pra kemi bllokuar në Amerikën Latine nëpërmjet me Venezuelën, bllokojmë Kinën edhe këtej. Pra lufta është Amerikë, Kinë dhe Rusi. Pra këto treja janë duke u përplasur me një tjetër të gjitha të tjerat. Për korridoret janë aksesor në pjesë të kësaj lufte dhe gjithë përplasja bëhet në mesdhe. Pra mesdheu do të jetë kryesori. Në rast se kjo që ndodh dhe këtu aktualisht kjo përplasje që po ndodh ka rivizimin dhe bërjen e hartave të reja të zonave të influencës. Pra po ndahen zonat të influencës në këtë opsionin e ri të sigurisë botërore. Arkitekturën e re të sigurisë botërore. Sepse këto korridore thua do ndërtojnë edhe këto korridore janë, pra të gjitha këto korridore që folëm, nuk janë të ndërtuara. Këto korridore që folëm janë marrëveshje për të ndërtuar. Për të ndërtuar, e qartë. Pra, dhe tashmë po luftohet se cili korridor do të ndërtohet. Pra në rast se Turqia arrin ta bllokojë këtë korridor, atë ky korridor nuk ndërtohet dhe janë detyruar Atlantiku ti përshtatet Road and Belt Initiative. Ti përshtatet kësaj Road and Belt Initiative. Në rast se kjo ndërtohet, atëherë këta janë detyruar ti përshtaten kësaj dhe të gjejnë rrugë të tjera. Pra këtu, nëpërmjet kësaj, do përcaktohen vijat e reja dhe ndarjet e reja geopolitike të botës së re, rendi i ri botëror që themi. Pra, por rendi i ri ekonomik, se rendi i ri botëror nuk kemi, po kemi rendi i ri ekonomik. Ndërkohë SBA-ja Indinë e ka kthyer në Kinën e re, le të themi. Absolutisht e intereson, për arsye sepse përplasja që ndodhi midis Indisë dhe Pakistanit e vuri Kinën krah Pakistanit. Po, ja ku është Pakistani, lidhet me Belt and Road Initiative. Prandaj e vuri Kinën me përplasja dhe edhe sot, përplasja që bëhet midis dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës po mundohen që ta marrin Pakistanin në krahun e tyre. Pra, janë munduar disa herë edhe përplasja që nxisin sot midis Pakistanit dhe Afganistanit. Bëhet për këtë qëllim. Pra, Pakistani me Afganistanin ka një përplasje ushtarake, pavarësisht se arritën një marrëveshje
jo paqe, po një marrëveshje anëpushimi në Katar me ndërmjetësimin e Turqisë dhe me disa vende të tjera, është për marrjen e bazës së bagramit, pra për futjen e amerikanëve në këtë territor dhe për kontradhëv. Në rast se futen në këtë territor, komplet këtë që shihni juve. Pra, kjo funksionon më sepse iniciativën absolutisht e bllokon këtë komplet. Pra bllokon sepse i del Iranit nga mbrapa, pra kjo kalon nëpërmjet Uzbekistanit, i del Iranit nga mbrapa, Uzbekistanit dhe kontrollon komplet të territorin. Pra e prish këtë rrugtimin. Pra gjitha është kjo luftë, por ama baza mbetet gjithnjë mesdhell. Sepse këto nuk kanë kapacitete që ta prishin. E vetmja gjë që mund të prishi veprimtarinë amerikane është këtu, sepse këtu përplasen, pra është Turqia e cila është lënë jashtë dhe është vendi NATO-s, pra vendi i Atlantikut dhe është përjashtuar si nga amerikanët edhe nga ky harku i mesdhës, pra kjo 3+1, kjo alianca 3+1 është përjashtuar nga kjo dhe Turqia ka kërcënuar që në rast se unë përjashtojmë nga çdo lloj projekti